Aksi përmet Qarshov do të përfitoj një investim të plot për rekonstruksionin e rrugës dhe zgjerimin e saj, ndërsa pjesë e projektit është edhe sinjalistika horizontale dhe vertikale. Kryebashkiakja e përmetit, Alma Hoxha, tha se fondet për këtë projekt janë miratuar, të dedikuara pikërisht për këtë aks nga buxheti i shtetit. Investimi me vlerë rreth 200 milion lek do të shtrihet në 27.5 kilometra gjatësi të kësaj rruge. Nga 4.2 metra që është aktualisht gjerësia e aksit, do të shkojnë në 5 metra, ndërsa 8 kilometrat e fundit të rrugës janë konsideruar edhe si pjesa më e vështirë e projektit, për shkak se bëhet fjalë për kthesat e Qarshovës, ku terreni është i thyer dhe i vështirë. Presim të filloj investimin në aksin rrugor përmes Qarshov. Nga kontaktet që kam pasur me Fondin Shqiptar të Zhvillimit, jemi në fazën e procesit të hartimit të projektit. Dhe më njëherë sa të përfundoj faza e parë, do të filloj prokurimi për përfundimin për fillimin e rrugës përmes Qarshov. Fondet janë miratuar, janë fondet të dedikuara për këtë rrugë nga buxheti i shtetit. Është menduar që kjo rrugë të bëhet në të njëjtën ngjyrë, duke pasur patjetër zgjerim të rrugës dhe përmirësime të saj. Do të jetë është një investim që përmetarët e presin dhe që do bëjnë që përmeti të mos jetë një destinacion ku turistët vinë edhe kthehen, por për ta shijuar përmetin dhe pastaj për të vazhduar pse jo edhe në zonat e tjera. Pritet që investimi të nisë zbatimin së shpejti.